Mirë mua ma shikus të dashur, më falni, po fillojmë këtë emision pak në këtë mënyrë se jëm smut. Kështu jëm, nuk e di, a jëm me një farë gripe, a është virus, sa se di qka, i falenderona për zemër se është gru stem, hanës. Falenderës shumë gruem që më ka najtë të krytë, sa jëm konë smut, ja halloj, që kanë murë pëshim. Shkojmë punë të vetë, tha e lo krejtë punën, se më interesën, tha une për burin tem pushk, qes. Une veç resha e këshërsha, ka najtë të krytë tem. Am ka bu qajat në zetë, qaj kamomil me mjall, qaj mjall me kamomil, apet kamomil me mjall, më ka bu kësi vot katunit, me dytë kuqt, më ka bu mëlcina, më ka bu gjithë shka, më ka pru një kjesë që ka shtë madhe me hapa, e kish mush, kish kumë barnatore, gjysën e barnatore, se kish blej e shkreta, më kish, kur erdhë nona e me tha, qka me të bu tha për drejk me hangër, Më që ka me më bo për dek, t'ja s'peshe që gjus kile hapa e pina, thash për me marrë vetën, thash t'i për me vetë që a pëtën me hangër, për bëk. Ne, që pe asaj, kër e pa gru e më, se u tëtë ka, jo u tëtë ka, se mu s'pa një, në në këmë, jo, thash, ajse, se kur që, thash, ajse, kejt, e hy, gjinja, kam pështu në luftën, s'pa pështoj për një gripi, jo, thash, do t'me qute mjeku. Me qute mjeku, me qute mjeku, hajt, pak e mora nga zemrës, janë isa mutut, më qajtë e mjeku, hina më ranë, vërtet prita ranë njerë, merdhë ranë, i hina më ranë, ajë doktori, qa ki që e kupët dhemë, jo që legojën, formalisht ato që i ka formalitetet që i kam supermen, që legojën, këthe shpinën, merë frymë, mës merë frymë, lësho frymë, në shtin e krytë nuj, adin nëtë, jo këto ka kanë në pytje tjera, se mu përzime një test që kom pas. Tha, kërës ki që tha, pëta jepi një ineksi, Thash, a ti jep injekcija? Thash, më falni që për ju drejtona me ti, thash, a ju doktor jep një injekcija? Ju për thash, ta jep motra. Thash, për thu që qatë injekcije marrë edhe kryo të më kalon krejta? Po tha, të kalon, as të kalon, thash, se di, thash, se une hoqë nuk jam, thash, thash, pse a hoqëja PDK? Thash, nështë e pas në huqë adresën, pas në orë të mjeku, thash, bile të kësha ditë, kësha shku të hoqëja, a im kalëzën, ma ma qëkri na i plëma, ku pe di une që shkojnë këtë punë, edhe në kalëzëm që shë, e të nëzirë i altinë. Thash, kujna, e tja, bam, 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 evrava. Evrava, doktore, në dhe, që shtë. Vëqë kur jëmë qupi i gjumit, ej, qëllë i shabo. Thash, ku kush fara ndre e keqe. Thash, para me në të kësha vra për një me. Vëqë e shisha vetën të mërrej që ki që në gjykatë. Besëfër daka, dhe në është me 27 vjetë, hajde për hajrë të koftë, maj burgë, 27 vjetë. Por që jam smutë është shumë e vërtetë. Pra, na po fillojmë emisionin tonë pa thënë natën e mirë me tre mësafirës, naturisht që janë special, ju si që dini, gjithmoni kemi mësafirë tanë special. Në këto momente, po i thrasi mësafirë të merenë. Kështu, mësafiri i parë është biznismen, është biznismen i klasit parë, për pasion e ka këndimin. Ka qef me kënu njëri, pëse mësë me kënu, i kënu e të kënën. Së do i për kënën maca e kuca, e lemon biznismen, që ka pasion këndimin. A e thrasim në studio? Zonja dhe zëtëri, Erold Belegu. Mirë më ama inderum. Mirë se kjo ardhë. Urdërani, si jeni, a jeni mirë, si po ndiheni? Si këngëtar. Si këngëtar, a ma mirë biznismen, a këngëtar? Për që është të gëzëtove, ashtë fëtëm si këngëtar. Njëjt, a? Njëjt. Tu ka po njëjt. Koma, në që është mirë, ku më është me po qëka dush? Po të kur i kiranët edhe bën qëka dush. Të edhe i kiranët edhe bën qëka dush. Së këm pas nevoj me vetë të shpia kërkan. Jo, s'ka kush të bërtet, me ta tërhek vrejtje, nëj kush nuk ka. A ti thire edhe dy mësafirë, që e kam një mori pytje që e kam për ty, veç për mushi njerë studion me mësafirë. Me kënu duhet ati shka, që? E ta një mirë një veshtë, që fëll një mes veti, varë që është mirë një veshtë, sa pi pagune, që është e teke, bë një pazar, edhe ta një e shë puna punën. Mardesh, do të thrasë mësafirin e radhës. Që t'jo bëjtë dëvenë nështë. O, ka daldale se krejtë bohën. O, e mësafirin e radhë, kë nuk është biznesmen. Kë është politikan. Me neve ishtë deputeti në radhët e partijës liberale egyptiane në kuvendin e Kosovës, pra ishtë. Vetan Berisha. O, mirë mama, mirë mama. Si e i dashur? A e mirë? Mirë se kjarë. Mirë se gjeta. Urdërani, ullëni.
Po mendoj po njifeni. Po, po ç'sjo. Ç'sjo njifni pak më shumë se nashta mos keni më bëni këngë bashk, se e rollin me siguri për nashta ja t'ka ra me panë për spotën e për kënga. Ne jena kon politik bashk, ç'ato e kena kry bashkëpunimin me këtë duetet. A mos jeni prish aty tani keni thon kurrë, ai ke thon tani kurrë nuk bëj me ty. Jo, ç'ne kom lona ato. Un kom vazhdu. Po, nashta mos po i bashkanzit në rollin, kështu që e ke nxet, e ke nxet. Në një të ardhme të afërta. Sigurisht, tu e po Arolding kështu i lumtur. Po, edhe kështu po m'pëlqen edhe na shta i bashkan nxitin. Ai, ka dal, ka dal, dal. Faleminderit për prezencën, mirë se erdhe. Faleminderit shumë. E tash do ta ftojmë një të ftuar special. Këta e kam special se e kam të lojë zemrës. E kam pas shok edhe në studime, kena studiu bashkë. Ka është aktor i mrekullueshëm, është edhe producent i filmit. Me neve, zonja dhe zotri, Pa. Besnik Krapi! Besnik Krapi, ku je Besnik? Qysh, më. Une? Urna. O, zot, po shkëlqen. Besnik, mora mësë ja këthe, asë jemë su që zbën një akëthu shpinën publikot? E vërtet. Aja të regojnë qatë surprizë, erda unë e bashkë me Besnikin, me ta plasë zemë, se më ka marë Besnikin me një film. Dhe ta kopja Besnikin. Halo, së është fast parë. E une? Po më fast parë, jena po... Ti ki do audicione, do sene, së më në shështu, që shenisi shte emision të me lutën e për filma, jo. Me që të prezentim, nuk këm prana, na? Jo, ta kësha që u karikën teme. Ja, ja, ja. Edhe sinqeresht, kom qef me ullë, a? Jo, jo, qështë të pullë, nëne. Kun i është mas mire? Qështë që tu? Besfar të ja po delë, qëtë ja dalonë, qëtë atë qështë pullëm. Hajtë po dalë, qëtë përbë një balancë. Tregom ti ku po kiqe, po është pjetë. Ullë, që është e ki familjen. E se që është oja këmë njësë me të pysë, si kur... Me krej. E po, si e? A je mirë? Mirë. Si e ki familjen? Mirë. Te? Vetë? Po, mirë. Mirë je? Mirë. E rrët, a ti këthemi pak sinceritetit. Ti je djali ri, me gjenerat po menoj po me muje, që aty më s'kofsh pak ma i ri se une. Që aty, gjenerat jemi. 25-6 vjetë. 28 një miqë të ashtë. Ja, 29, 30 i ki. Pa, dhe që është të përkjetë, 28 ashtë. Tu të më rajtë 2-30 njëri. Pa, përpak, që ka tona i përpak se këna këshyri, jo vëlla, bashkë përpak e këna këshyri se për shumë së nga ka bo lazëm kërë. Erolda, për nga të regën, apo bën heq jetë note? Notën për më në? Ditën apo bën jetë natën? Apo të bëva kia me të nëzonë, up, saboj, e që ditën me bonajen, e me të kushtu mu lëgarit që jetu festu natën. Kur bën jetë natën, së të nëzën saboj, nërë. Qështë e? Nëzën saboj. Kur bën jetë natën, së të nëzën saboj. E nive? E dhe këtina nuk i nështë të në kërgjohë, besfart. Këj, ka, këj. Jo, një kushtu këtina, qështë jeme jetë natë? Une ma i kufizum pak, ndoshta jam martu ma heret edhe i kam lidh këto pun heret. Je martu ma heret? Po. A t'ka pengu kje që je martu ma heret? Qështë jo, gruja fështirë, sigurisht se të pengu. Gruja fështirë, qështë kundi qka? E kështë që më ka met heret shpe, në kësham... Qështë buhet kështë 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 probleme? Me të pytë sa pare, a ki bo pare, s'po të pysë, është qesharake, po të pysë, a po ki ku milion paret? A ke në bankin e na? A nuk ki edhe kështu të shpia, përsham me qenë dhe në ba, mu qenë një dolat me ra. Dhe zekë shpe me majtë hinë t'i vjetë, po për hinë njëzën për shpia për vjetën në sanës. Po hinë, hajdu nga qatë punë e kanë. Hajdu nga qatë punë e kanë me hinë për shpia. E bankë edhe kure vjetën, tuja s'ti vjetën, i vjetën bankës.
Po dhe ti... Ti ki... Man, halo, dhe vetët. Shumë i mëne se përnin... Jo, jo, i kom ekpi... Ja, kena vendos me ti qitë. I kom ekpi në rëtë pijet. Kretë delat kena me ti qitë. Po në mëre... Ma se që ato të shkrita që më kanë metë edhe që ato me mi vjedhë, unë e veç për këna buna. Dhe sa kime dalë sonde? Kush? Sonde? Besi. Po normal. Po, okej. Unë i gjerë dalë... Nërpi në studio sa dhe shkanë në shpe. Nërtëpi. Nërtëpi. Pse mëri kalë dhove. Kajtë dhe ju kalë dhove ku i do pare. Pëse të regova të cilë të pej i kelor. Ko, ku vorë më boni. Besë ne këtë qështë me lëqë. Që ka i hi punë? Mirë. Familja, vetë. Ka dorë zotë. Vlaznia, po që kruaj. Po, po, kanë e, po. Mirë, po që kanë. Qështë ka i pri film festi? Shumë bukur. Për zotën. Ka qenë edicion shumë mirë. Ka qenë edicion shumë i mirë. Une nuk e di bashkë, nuk jam i sigurt, as... Jo i sigurt, po une nuk e di qëfar... Saksisht qëfar detyre, qëfar pozicioni, qëfar pozitivit. Ndosh me ditë masim këtire, po më vetë për pre-fest, po s'ko gojle. Po t'pës, ne të dim publiko. Po në shokin atë. Po pre-film fest, po t'pës. Qëfar detyre aktualisht? Pre-festi ka disa departamente, kategoria filmave, programit, shkur, dokumentar, edhe të gjatë. Edhe ka pjesën e forumit, që është industria filmit. Aty ku vinë njerës të industris, skenar, këti doktor skenarve, që t'i në script doctors, vinë eksperta të financave, koprodukcioneve, edhe aty aplikojnë projekte që janë në zhvillim, prej krejt regionit, edhe na e mundësojmë që ata me pas one-to-one meetings me ta, edhe mi zhvillu projekte të tëre. Që është pjesa e industrisë së filmit, në kodrët pre-facit, e unë jam drejtori qësoj departamit. Wow! A përshet? E pas ke mësu si përmanë, shta si vjerë shepe. Po, masi mi tërgove më ronë pytjet. Ama sa bukur e citove, tak, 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 sa bukur. A shnoq lukë, ja, dhe këzë. A ke mësu në shkollë këta këtë loj interpretimi, kështë tak, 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 tak. Ku të tirin që është njëjtë e thunë, kërpo nuk e thunë ndryshe? Kërë që është në e intervjist tjetër. Unë e këmë pa dhe në tri emisione tjera njëjtë e ka thunë. Njëjtë e ka thunë, a? Sakt, sakt, sakt. Sakt, asë në heqë, edhe emocionin njëjtë e ka pasë. Me të njëjtë në emocion? Kretë njëjtë e ka bu. Po, a, po, a dhem për shambull me thuj emocionin, me ndru, për shambull me transformu, me dalë në dronë, pak ma dronë. Jo, kjo këtë dronë, në mënyrë komike me thonë që ta të njëjtën. Mëj, mëj, mëj. Po ma si është emision serios, për mëj. Jo, nuk orë, kjo emision serios? Jo, që shëkinis t'i vloj, ja, mëne nuk e di. I rrë që shman që herë, të pritë të që janis e të dhe ashtë këthejna. Ku më këthi, bre? Kësh më këthi? Do është e? Që qonë atë rejë që të nërsi burrave. Ja, hajgarën për bërë. Hajgarën dhone për bërë, i vishë dhe shtë... Po ata që... Ani, ti mëse tu i vishë të regam, a den që ata që ma the, në mënyrë komike me thonë. Që shlëna i nakon konkurent në klasë, ti edhe në ashtu i cilion ma komik se tjetëri. Po, a di që kam tha njoni një ditë? Shumë mirë, tha e ke lujtë, tha Turqelin, tha Teo Samir. Ashtë që mëronë, tha shaj është besnikë. Po, në thonjë shumë që përngjojna, nuk e di pse. Po, asu se di pse. Ti kështu nuk është që dukësh... Jo, ti kështu nuk është që dukësh që une. Jo, jo, se të thonë që une. Ta shështë që dukësh ka që i bukur, pa... Jo, ti... Ha, dhe ti me tonën, a? Dhe me thonë ti i bukur, une? Ti, kontra e thashun. A, une i bukur, e ti gati papër masa i bukur. Se i keni njëtë. Mi, për më stilojmë kolegë me sekret, me rangë këna. Dhe, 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 ju bukuroshë. Për jo, po këthemi se edhe ju merë një pjesë në kategorinë e bukurisë. Për zotën, po po, sinqeresht e kam. Të të këshyri që kam i shvejnë. Të këshyri a përshru në e sanë për bukuri. E rëllë, Në i kongë tre ma frekë diçka, ki në nërmen me qitë? Se kam tripin momentalisht. Se ki tripin momentalisht? Për të e këmë po për qefë, në dy kongë, të ashtë këmë tonë. Që më bjerë ma nërë me bërë a një e bërë. Më së këmë po, asë du më shku në koncert, asë... Po mi bo dhe një 2-3 kongë, janë i si në thirin e përdasma? Po më thirin, po në së shkaj që atë jo problemi. Pse nuk shënës, dy pare shumë, a ta nuk kanë? Nëjë, se jeshtë është balë politikën, beso, sa kesh me konë këngëtarë sot, po... Po që ta dhe? Po edhe po të paguin. Po dhe... Edhe po paguat dhe e punë, se më konë që së paguat të njeri. Po këta e konë bërë si back-up plan, nëse ndështojmë biznisë të tjera, me pas më marrë me diqka. E këta e konë për të ardëmëria. Qërë këta biznismena, qërë këta qesin lopësin o lopë? Vazhdo, më falë, falë. Më falë, më s'ki diçka personale më... Jo, më s'pagoja. Jo, ti, be, jo, veç më kujtu. Pe i kur që... E këm pasë këtë problem, gjë. S'moj, duna me ndërhy. S'moj pa e s'pedua. Nuk moj burë, nuk moj burë. Kur e shot pa drejtër, nuk moj. Qka pa këtë pa drejtë? Se fulli masanina, unë e tekin ato. Kallëzëm qapet pa drejtë, vlo. Kur gjoja?
Po, Allah, kushtrim nuk jam tut një nëse jetu më thonë na i sen. Kushtrimi të më shpërndaj zartë. Ha? Po, po, zartat këmi shpërndaj. Shpërnda, zonja dhe zotëri, zonjë dhe zotërinë, këtu i kemi disa zarfa, është një loj, është një loj, një sfid, do t'a merë nga një zarf, aty e keni nga një pyetje, dhe ju do t'a jepni nga një përgjigje, nga jo pyetje që ju merëni. Ju faleminderit. A i shpëndan zarfat, o i bukuri. Jo, t'lutën, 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 t'lutën. Marok ja me po me tabak në durë dhe shpëndan. Me tabak në durë. Ka veç ka dole. Ka dole! Se, po fillojnë prej biznismenit. Se ki ma shumë të koq, ma pak të zi. Je, a, se ki na shqyrë. Qërë e, qështë e biznismeni, qështë i po dhe në gjyrat. E pse në mes? Pse shkove në mes? Se përqen në gjyra, koqë edhe dhe qysh në mes tash. E të zionë e po? Me redzua jo? Prit, kova. Kova, kërët nësut. E jo t'u s'pëtë e pish, ha? A, qështë të vjerë? S'pë di. Hajt, mërë dhe ti masit këmë thirë në emision, mërë dhe ti e nizarë. Hajt, mërë dhe. Ka me qenë? Më zgabë me qenë. Rruju pe qenë, po gabën e pe qenës. Rruje, rruje për vitin e rinë. Valire, a më s'pë dhe mi pyrë në isenë? Ja, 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 s'pi pyti. A? Pyetje t'i kanë pyetshme, atë dhe qasë shme. Aty, në zarfa i keni disa pyetje. Pyetje. Një me atë thot pyetje. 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 Se pyetje shkruhet, po ishtë dash më lezu pyetje. Kështë pyetje shtë? Vesnik është dash me kopju. A, pa të kopju. O, që? A? A kopjoja? Që? Thash. E paske për që një kele. Por, zotin më zëmë tuj që dullim 50 euro. O, zarfi jam. O, e kom përzi me zarfin të, mama. Më së përgjët njerë. Ama se kom përzi me zarfin të. Prej vesniku të morem përgjigjen, dërdoj, më një hopim zarfat. Pasha, zotin më kështë. Vesnik e lezoha. E lezoha, është të qimë me kopju. A, the me lezoha. Po, po, po. Po, dhe po, me ledzu zarfin, po, po fillojmë prej biznismenit, këngëtarit. Qa kjo pyqë është tënë? Qa u bo, vla? Po, qa. Të rego mesajnë e fundit nga partneri. Qysh? Të rego mesajnë e fundit nga partneri. Në zere telefonin, iPhone-in, a qëfar e hi, edhe ledzoje mesajnë e fundit që e ki marrë nga partneri. Partneri. Nëse kam partner, që s'kam, naj mesaj të qërë. A kjo, qërë, ve s'ka qëllurë. Me aha, po e kanë fundi, mirë më nëzëse. Me të shohim. Ha? Qysh të shohim? Valire, qërë e te? Mane e shë partneri. A po a? Po dhe. Po dhe më bëhet, mane. Po dhu me të i kalu këta? Po i, po dhe. Mirë. A që nështë i kanë këta pytjet më të mirë. Nështë i kanë më të leta. Se se po të alë një si pytje. Që ti vetë në gjithë. Që nështë i kanë më të pa besë forti, mëse mërë të kuqë. A bën me nga të regu, këshyre Valire? A në veç Valire, a në të shëhoni besaj. Qa mi ka të shëhë, mirë më në gjezja? Ja, që, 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 që. A vëtët, mirë më në gjezja? Po, që. Dhe vërti. Dhe më në qënë raja? Jo, në skujtu. Shumë i mos besu së mërë vërë, për që raket jetë në gjezja qa, u lëte. A të lezajme? Une, pak ma... Po, ma e komplikume, se... Më qëtë në situatë pak ma... Jo të dëshirushme, se më pyjtë për... Tre simpatin dër vite. Qysh kejo pyjtë? Tregoj, tre simpatin dër vite. Tash... Tash, tregoj, tre! Për te njo, është problem. Që e zguzan për i grusa? Vesnje e kështë i ume. Për shumë është me thonë Albini, Ramushit, shtë dhe shtë. Po, edhe këta, po dhe. Po vishme s'po merë ka jetë tjetër, tani e pytja. Tani dojnë edhe ta përgjigje, sepse... Qështë? Po ta moderne, vla. I lejan edhe këtë. Po dhe, normal nga s'mujna. Mirë, ma si tha e rulli. Ta është dash nga mund, dash nga e rullin. Jo, e rullin. Na kem një... Veç këshëre, cilin ta qëtë ma mirë me ngu dhe mateve. Një angazhën të përbashkët në atë kohën politikë sa ka qenë Eroldi, edhe për një me ajo pjesa për mu kohën ku e mirë, ku që e konsideret që është punu, edhe kohën simpati e punës që është bënë. Mendoj që kjo është një pjesë, simpati kryesore, dihet, edhe e kom kërurëzu me martes, e kom pashurëtën, edhe të tjerë nuk po më kujtuhen, po simpati ka njeri zdoherë.
Besoj të njëtën se koni martu me ki pas nëjë simpatik shtu para se më martu. Për besën, për besën. A ki lindi martu në kështu. Po, a si do të fejun dje. A si do të jem konu në në porën që kom ra, që të jem metë. Kështu të se tani metër. Qashtë. Pse e të këty me kom diqka si neti? Se me hatë Allah, i kam brinë kom si palec. Rritës është emisioni jam, ku duri që si në shkaj, këthejna, vijapet, bëj pytje, përgjigje, së më pëlqen pytja, ndërprej, që shkujtohet e? A pre që nuk e kollaj me majtë emision? Pytje, pytjen! Me njerë. Shpejt pytjen! Qërë që dhe të telefonoj e dikane dhe kërkon dim, kënë se ke kriz me partnerin. Për shambull, thire Armen Smajlin. Po nështë në Polonin, shfaqje, të bënë prova është. Nuk me më shetsu njeri. Pengoje. Këtën me thirë, me thirë dika në telefon. Edhe thuj kështë e ki fërë ka probleme dhe me këmë partnerina? Hajde, kënë kështë mujtë me thirë dika? Që edhe unë e pëta në gjazdorën, bashkarërë. A ndrojnë a zarfin, se? Së pëmë pëlqenë, du të me bo këtu skenuar, tash me thirë e telefonë. Anishtë të një pasë të oronzarë, shumë të ndërëpitë. Këtu nuk shkanë, jo për telefonoj mikon, jo me ndrukë pytjen, nuk jena kush dhe të bëhet milionerë. Qush dush e thirë, vëllohin, se kom problemë. E, pëmë pëlqenë. A ma bjen që telefonë që tjetë që kom do? Po të abijë. Se unë jam serios, nuk i që gjepët që ki mush, cigare e telefonë. Më si për men atë, se se dem babi që e pi. Ma shpejt, mëre. Ama, jemë. Që besniku, besniku. Kënë me thirë, mëre? Hajt, të thirë Arben Shalën. Kënë? Arben Shalën. Arben Shalën? Vec të shollohë speaker me një edhe na. Jo, në këmë përna, jo harrejat punë. Ti hajtë në qashë në shtinje kemë. Po ti atërë, po jo, po jo, vesh me blofirat, vesh me blofirat, kështë e jetu pojle dhe na me menu, na me bëshuj, shuj, e me hangër na forën. Shbot, jo se t'hinë, jo birë, janë jena t'hede. Mirë, po t'a ndraj zarfin. A, ma ndra ma. Vesh je i pari edhe i funit, le t'a din në mësafer që vjen që të studje pishtu i pithëm. Mës ga bani me lypë me ndru zarfin se nuk ja ndraj. Këtip ja ndraj se e patë që patë punën edhe është hera parë që kërkaj. Jetë lypë zarfë tjetër. Keni vëmendjen. Zarfë i cili për ju vije. Në këtë zarfë shihet diqka. Qka mund të jetë valë? Jo valë si në Tiranë që ka si jogurt. Qka valë shihet pas këti zarfi? Valë, ama. Është zarfi duhur apo nuk është? Së po malu një dikur një të rëna. Mërë një zarfë të dhe. Që lënë dusha më të e. Hajtë vendosë ashtë të. Masë unë e mora të jamë të. Po e tani thu pëse më dhe qatë zarfë në këtë. Ha bre, ha, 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 ta, ta, ha, ha. Pare në patë me 50 euro dhe është të sërë në sotë të dhe. Këta biznismena, dveç të pare bre i ka. Këtë patë bërë njeri. Restoj një poezi që më bënë men nga fëmini, ha. Një poezim? Kjo është një deshi leprosh të bëjnë një mrekulli, të vishet me roba për si njeri, veshë i pantonona, këpuci e lek, në zvicër, porositi, sahat me qëstek, mirë po të ngratit, i shkoj puna hëtë, se veshët të gjatë ngele nërë bika pëshë. Shëmbullore. Dost të jam. Dost të jam. Shëmbullore. Dheqë. Ujo, unë e jak shadhon dheqë. Seriozisht. Tetë që të forë mjafton. Falemderit shumë. Quhec, ditën i më. Ja, falemderit shumë. A pse, që përgjigjen matë mire mërën prej besnikut. Po mas janë ndrove zarfin. Po mas janë ndrove, jë bënë u botë. Plus janë dhe 50 euro njëri. Nuk problemë në me ti dosin për tja, dhe qëfar dosa kemë. Po dhe... A e ti nuk kom probleme me grudot, lef për tja dhët. Po, a e dena i që shkuja ka bo dosi dhe kom një telashe. Më la gruja, thot leu në kom edhe matronë, qa u bo, heja mja u këthy. O që kemë me poezit, e apë natër... Po përgjese më adhar në njëpshë. Po përgjese më adhar në njëpshë. Erol, qka të kam betë pengë në jetë? Pengë? Kur gjurë s'kam betë pengë? A të kam betë najsa në vla pikë në këtë jetë, dishka që s'ke mujtë me kapërdi, me kapë.
A, i ki krejt? Burtis? Jo, nga ma, shtu, mi janisi i ki krejt, si ki krejt, kërkush si ka krejt, po... Jo, ka shumë qa ku pas... Krejt i kena ka 2-3 milion? Po, ka 2-3, po, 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 të fojt 2-3 milion, po, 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 sot e sane për s'ka 2-3 milion, ve. Po jo. Nuk ka asë fata, ne. Na i sanë, bon edhe në rini një kone, kur je kone krejt... Jo, a di qysh, une di qysh e ku pas... Une ku pas një farë fatin, është i pak mjetë që përshomë shumicin e kohës një teme, une ku punu që akum dashtë. A e sanë në kryesor, përne që njëri, kur punën, kur e punën një punë që ka qef me punu, e jo që i dytiru me punu përshka pareve. Me thonë kushtimesh përshka sigurimin të eksistencës. Se kom pas atë problem kur, që të qysh kom mujtë me punu që akum pas qef, fatmesisht që ato që akum pas qef, më kam pru mjaftë që une me mujtë me përmbush vetën paka shumë shtë aspekt. Edhe të qysh nuk përshta të janis e misionin me kangë, po edhe ato i kom bojsh përse kom pas qef, përdoj që ka e bëjnë kangë me Florentin, kena baje gara që 10 vjetë, Në mësë në 10 vjetë, dhe shabë i flenë të bojnë ashtarë se jërë ditë dhe bënëm edhe kur gjurë. Se dhe vi që kjo më kamerë dhe njëtë pa e bo? Në e këtë që pa bëhe gara, dhe në vi që përna kakët. Edhe qështu që adin halotës, besoj që e kom bu, që i kom bu, mani. Për nejse dyta mani ke bajatë se si do kështë e interesantë, mo. Se e para ke interesantë e dyta s'ke. Më falë, a të këtë, a përna kënëm veshë refrenin? Jo, jo, që falë, kushta që di me kënune. Ti tek që e dali ke kënu, ti veshë të ka morë menja që din me kënu. Pse të ka kënu besniko? Pse të vëna që ke kënë këtë din me kënu, a shka? Kumër e ke kënu, ti? Kumër e ke kënu? Jo, për tash në me të dhonë që njëna prej përmbushjeve ka qenë përqysh edhe paka shumë shumisë në gjanave, nuk ka diçka që me thonë, a diçka e që ta e kam zhegë, pa e bojë, që ta s'kam... Nuk kam e diçka zhegë këtë jetë, jo. S'kam diçka, s'kam diçka. Dhe s'po diçka parat me këmë. Momentarisht s'kam partner tjetës, për shumë që që ta që kam zhegë të më matë. E ta është të kryesë, po. A dole mu shprej këtu publikirë që je interesu me partnera. Pëtha mesajin, pëtha këto është të gjune, ta është të ta. I pa do hinta, kështë që ka partneri, ta. Se qartë të dhe me Për që kena orë në këto? Së vetë? Për përfitime? Mu promosu për përfitore të shkjeli këto atë. Tash më së tonë që më një partner se qërtu... A, jo, jo, jo. Se për që kena orë në këto? Partner, dikur dhe. E qëka do në ti për shambull këtë rast? Qa të kam jetë ti më rak? Po qëka të kam jetë ti më rak? Ja, se di. Do të me menu, nuk e di. A i të vetë se rezesh mas pori. A një a i të vetë se rezesh mas pori. Qa, u më resë pëtë dok në una? Po që ka të tonë kënd, këthejmë seriositet, këthejmë seriositet, tonë që a du në me menu në dëst. Po. Qka të ka me të pengë njëtë vla, të në? Në, nuk e di. Të të me menu, garan ka është pjatë cene. Ani pëtë presim, nëse të bjanë me menu shumë. Ani, që vazhdoj të ju në ta shko me nëjtë, ani këthej në. Po e laboran pyetjen. Çka ju ka mbetur peng në jetë? Besë unë, me thonë drejt, jam një kështu, e kam marrë i detyrë, kur kam hymë politikë, konsideroj që është e shajtë. Ashtë të pak serios, po unë përfaqësoj një komunitet që është kozhe ndjeshe në Kosovë, edhe të zhvillu personalisht, edhe të zhvillu familje, kam konsideru që është shumë e nevojshme me kontribu edhe për ta. Ata janë komuniteti egjiptian i Kosovës, edhe me thonë drejt, jam hinë politikë koza pa dashje në temë, për faktin që kom konsideru që du të me lanë kontribut për me ndryshu gjendje. E ndoshta, unë kam qenja 7 vjetë në kuvend Kosovës, ka qenë një proces koza i gjatë, edhe gjonat Kosovë nuk ndryshojnë mërëna një kuve. Edhe mbetet peng që njetë që une njëherë nuk isha mirë, që isha jashtë rrugë, që isha të punu, isha në shkullë, isha duke umbur me vlerat e tyne, edhe kjo është Sinqerë të thomë, është peng jetës tamë, sepse jam i lidhun me ta dhe kam një përgjëtësi, më kam majtë 3 mandate deputet dhe konsideroj që kone shajt ato mandate edhe mendoj që nuk kam mujtë me bo atë sa ta merituj. A po të mungon kuvendi? Jo, për, sepse jam shumë i lirë tani, kam shumë hapsirë për vetën, familjen dhe shokët dhe rrethin, po mungon për faktin që mundësit me bo ma shumë për ta janë tash ma të vogla, sepse s'ki mundësimi shty do proceset që duen vendime politike, duen vendime qeveritare, duen ligje me ndryshu dhe me kanë ligje në funksion. Edhe deri sa nuk ka atë rekonsideroj që nuk mundet me u zidh, nuk mundet me u zidh zhët ato problemet që i ka komunitetit e egyptian që në përfatësoj.
E, a pe pyet diçka Valira jot? A te vazhdojone? Jo, po nga jen. Se pata me thonë edhe diçka. Vazhdo. Pse ju kur nuk keni gjujt nai gazlocjels, nai petart, nai sikur këta tash mos t'japi me ana opozita, opozita. Pse nuk i keni bua dhe ju nai tolovin ku vend nai me të thon drejt un njina si politikan që jam i zëshëm edhe që zgjuj petarta. Po, që nuk bëj kompromis kur janë pyetje këto interesat e komunitetit edhe reagoj edhe ka ndodhur më kujtohet në disa mandate e konkurzu votën tim kur janë kanë do interesat të komunitetit ton. Edhe me thon drejt ajo pjesa e petartave, pjesa nuk e kem as natyrë edhe nuk mendoj që duhet me u përdor në Kosovë. Po nëse ka me pas nevojë edhe ajo kur është në pyetje interesi caktuar, edhe ajo duhet më përdor sepse duhet si metodë. Nëse s'ka metodë tjetër, atëherë fundit është që nështë ta duhet më përdur. Nuk kem përdur, edhe nuk mendoj që duhet më përdur. Mendoj që jemi një vend ku ka me pas mirë kuptime dhe njerës ka me pas vullnet me ndryshu gjendjen. Mirë, në regull, falënderit për këtë përgjigje, po i kthejmi pra pak pi politikës, po i kthejmi filmit. Ama, kur po thëm filmit, jo filmit, jo qardo filmit, filmit. Besni, a me ndonë që din me bo film, qasi filmit madhë, qëfare ke bo? Në, unë nuk e bëj filmin. Po filmit bën ty? Pozita producentit është, qysh me thonë, kur shkëm e këshirë Realën e Barcelonën, të eshe Mesinë, Ronaldën, e qavin mas, kur kryet loja, ta ne shkojnë mikrofonat e trajnere, edhe në është ai që i mbledh njerëz matë mirë me bëllojt bukur. Ta shumë ne jam i detyru me nëzirë, me mbledh njerëz matë mirë të industrisë, në bo film mirë. Qa detyra e? Kom fatin që kom punu me njerës mirë për rreth edhe vazhdojna me punu, ta shtë jetë ashtë e gatë, dyku një gabojna, dyku një qëllojna. E ku pi gjenë që ata njerës mirë për me bo filmin? Qërë, unë e ka ko që punoj me Angli edhe Amerikë bëjmë servis, tirët servis që vinë filmat e huj edhe gjirojnë këtu se është ma lirë. E na e ofrojmë gjirimet, nuk zgjedhim aktorë që pëthu t'ja ma një rolë, nuk zgjedhim kamerman, nuk zgjedhim asë gjohë. Ata i zgjedhën gjithë edhe vinë këtu. Kusha ta? Produksioni në Angli, për shambull, i zgjedhë aktorët, i zgjedhë gjithë, unë i zgjedhë lokacionet edhe i ofroj mundësit për me gjirua edhe ekipin teknikë. Edhe i gjirojnë këtu, pas ta i vazhdojnë filmë. Shtu ka ndodhe me Gjeri Koreqë. E janë, bashkëpunimi ka fillu prej filmit Shok, kërë kemë bëhë filmin Shok, me Harvey Ascot, është partneri janë biznes. Prej atëherë nësë kemi nëllë të punu. Bile, kujtuar dimi taku në LA, kur ka qenë filmin Shok me Eroldin. është qaj grupa njajtë e filmit Shok, me cilë të në këmë vazhdu, këmë thonë, e, ka dole, hajtë se du të më zhvillu industria, nuk në mjaftoj me nadhën dhe pare, shteti me bo dhe filma, sa për festivale, pa hajtë të rrisim industrinë, se du të më zhvillu industria, që zhvillu biznesi, bizneset tjera du të më zhvillu edhe industria filmi, sepse është shumë me rëndësi. është këgja industrie madhe. A është e zhvillu me heq industria e filmi të na? Kosova ka shumë, orën kreative ka shumë zhvillu me, bile bën konkurën edhe në Evropë. Orën kreative, po du me thonë që ka krius, sidomos regjisor edhe skenarist, janë fantastik. Përshka këtyre na e na thirë Kosovo në Wave, sepse kam rrimi në bugjetet që sharakë, që përshamë një bugjet që bëhet një film të na, cili do hajve, ose kush do film tjetër, në Gjermani kesh me ty adin, tëtë, jo nuk po. Sepse është shumë, as low budget, së është mikro bugjet, adin. E qëto kam rrimi kreativitet. Po industria ka punë shumë halë, duhet legislacioni, duhet do ligje, së shqyqyrë kënë kalu, që tash do ligje, thiret, ligje taksave, që kur vinë me gjirut hujt, i marrin 30% mrapsht të investimit të në edhe kjo e rritë, sepse ka këtë bota. Atë duhet me fillu që shtu komunët, mas njëna me thonë nëse gjiron përshama në Lipjan, këna me të shtu dhe 5%. Këtë jenë këto, onë ligjore cilat e ndreqë infrastrukturën për muj zhvillu industria, por na jenë veni i ri, i vogël, me rëndësi është që kena potencial, e këto buan kata ka dole, s'mujna... S'mujnë, nuk Po e kena Eroldin, për shambull, e kemi Eroldin. Po dhe Eroldin ka njës njerë me një shpi, tani ka bo 2, tani 3, tani 10, nuk mundet më bo me një... Vëndë shpia i ka bo Eroldin? Po bjen fjallan, marigonën, jem të folë, për industri. Po e kur do me financu na i film, Eroldin? Po e kom po një 400 shpia, jo 2005. So? Po pak ma shron. 400? Po. A ma jep një? Po e kom pshit. Oh!
Se bashkë të sajë. Kam vonu. Po do të kisha thënë më përpara në emision. E kisha marr në shtëpi, e kisha, a? Emisionin tjetër më sport. Çe gati ki. Erond, kur do me financoni film? Një film bukur, të mirë, shqiptar. Po, po se më në momentarë, s'kom vlasë një biznis Kosovë, shu zdiadin asë din, shu që e fort me biznis, s'kom të s'kom qysh me sponsorizu, se edhe pse, kështu kom qef me marë kumarin e ligjet për sponsorizim, që kam përfitu edhe komuniteti i sportit edhe i kulturës. Dhe pse është një sens që një 12 vjetë kom luftu me krejtë qeverite, me kitë ministrat e të finansave, si dhe masë, gjithë kulturës kanë dash me kry, gjithaj financave o kënë kunder, edhe patëmisisht në kohën kërë këmë qenë politika, kalju në guvend, edhe pse edhe në partin time në atë kohë kështë kundërshtime. Kështu ishin po fatit që edhe media dhe kretu u qunë u bërë një zhurë madhe, ma thonë e pranuna dhe të mene që qa leqë në veçantin në sport ka e ka ndru krejt, pa mene që si dhe mas për shumë zdi basketbolin, ke një rritë budget e klube, jo rritë kvaliteti, jo rritë shikushmëria krejt, po mene që njëtin efekte ka pas edhe në kulture, sigurisht dhe firme dhe krejt. E që e mene që është ndima ma e madhe, realisht është unik të qka që në region, kërkush nuk e ka atë leqë të ti dhe të vendosëm që ashtu, ku një biznes direkt prej fitimit vetë, pej tatimit në fitim që ka shtetit me apagu, nëse me apagu shtetit, ja, sportit dhe kulturës. Shë që kom një farë kumarijem për këtë farë punë. Shumë e vërtet. Unë kam zemë votus e ati Lizik, që është konë një... Hisë nek asaj. Një për Lizë matë mirë pritërë dhe me që efekti ka dalë. Po, shumë jatë kemë luftu, pra, shumë ka qenë problem. Po, kry, matë. Me ta bu një pyqe e kështë nëse veç e kështë bua dhe një kongë, nëse. Po, veç e një kongë. Kënë e kështë zhjetë. Ibnon, këtë duhet të ikonë. Ja, si Ibnon, si nështë asë kanë qepë krejtë. Ja, s'ka të është. S'ka të është duhet. Duhet që shtu me ndërë, natërështë duhet me qenë këngëtare, edhe duhet me qenë një nga për top yjeve, se ta shumë me tjetër konë së më bëjtë. Kush është top yjë? Top yjë jua i Andra? Se dë sportën se le ngruja vetë një këshirë. Që shtu përshamë Elvana, Dafina, që shtu diqka përshamë. Elvana, Dafina? Po dhe përshamë, që. Qa? Aja kështë pak mu me spote me krejtë, gjithë qka e kështë... Qaja 20.000 euro për me në kërë? 2 milion dhe hekim. 20.000 euro për me në kërë se më kërgjohë bësëfartë. E rola, dë vetën kështu shpesh sa pare i ki, kështu bëkfalesh dhe në me ditë qëtartë. Që në që është për të vetë, është arë sa pare i ki? Për së vesën edhe në gomën e kërësha njëzë, përshamë kërëm ko politiku, në kom qenë politikanë dhe i kom deklaru, në me thonë, deklarimet e mija mujnë një gjithë online. Ska nevoj, publike i kom pasë dhe i kam, për qështu që ta është jam person nuk jam o privat, qështu që ska nevoj. Qështu i kam një 200 euro, përse? Jo, qashtë, nështë taj kena dhe na, minë dhe dhe kretë. A ki bo në i shpenzim, kështu që ke thonë që të shpenzim e bo në akato, abdin, s'pata nevoj bash me bo që të shpenzim. Po, marë, shumë shpesh. Qa shpenzim ma shumë që i thu pse bo në që të shpenzim? Po jo, unë... Së nëse kemi këtë lukë, sa ti me shpenzu me thonë qa e bona se e matë një mirë, qka kom e shpenzu? Shpenzimet kom qef mi pas të kontrolu me, po qa kom bodi, qka së përdi, qa kom vendosë par një 3 vjetë, qa më bo pilatë, edhe më shkujë më bo pilatë, i kom ashtu një 20 njërë, më më bo këtë shkollën e pilotit, më në e të Amerikë një mu e gjysë, se të vanë edhe një 2 avë, dhe kom marë licencën e pilotit, për shumë. Fantastikle. Për të në kam për Shqipër Aeroplanat Gjegjër, për e kam. Qa na e ke mundër këtë dhëtë këtë e kam shëllëzu. E ta një dalakina tjetër është se këm dhejnë dhe aeroplanin që apër një dyhje. E, ku i kilon? 10-11 milion tjera, ku i kilon? I kam Harxhude. Po, a ku? Ku mori? Qa, ku i ke që? Harxha njerë është të vlarë. Ja gjenë vanin, se ki të lashe, a? Se ki të lashe, ja gjenë vanin. A e djek njetë kështu na i harë? Po, mërë që shumë. Mu përshit, me të ardhe i rash krumë, prej djektet. Në të qo, une mas pari, une pizin që akë njës vetë. Unë s'kom pas të rashikimi i kurgjoha, zishka, une pizin që akë njës vetë, e kom pas një pyqan të pazarit. Edhe kom shqit kozmetikë, edhe më kujtohet do lapat e pari, pa të marë për shpi, si kina lyjë me në edhe një të cerat, pa ta shku në Greqia, kom ble, si s'kësha të elektru kësi shtëpia printuse, kom ble një të cerat, edhe kom shti në autobus, e më autobus e më shku se s'ku pas kërë, edhe kur pa ta arë në Prishtinë, kur kom qera të cerat, aty pa ta vizatu një
një femën edhe shkruke kozmetika lullit, që shtu e ka pas emnin, e ajo ishë në gjitë se nuk o terë mjaftë, e ajo ishë në gjitë e pak më kishë përshlija e farë të cerate, që jo kom dekori vetëm i ati dyqanin atë kohë. E ka pas të pazare që ati jo kom pas dyqanin e partë kozmetikës, ma ne jo bët dyqanin i dytë, ma ne jo kom njësë me fillu me shumit, që ka qenë biznis jam i pashtë, kozmetika. Kom qenë gazetar mas pari, për para po gazetar, vedem sa kom ujtë vitu. Po, më ndej ka qenë kjo, na qëtë në atër e për punës, kem qenë rëtë kërë në kom qenë fund, kur në patë në qitë në leta e për punës. Edhe posta qëtu e kom njësë me kozmetikë, më ne kom qenë në restoran, tani jem këtë i prapë me kozmetikë, me shumicë. Në ndërkuja kom njësë me bo festivalja, kom bo showfestin para luftës një dy edicione. Mas luftës showfestin, video festin, jem këtë i me punu me kozmetikë, ja kom njësë me punu me patë në shpëri. Edhe qështu, ka dalale, qështu vogër e vrita. Qa e bësë fort? Erald, me të lutë në ajë televizion, me të lutë me bo një detyrë pak nashta jashtë konceptit vizuel tonin, me të hepë mikrofonin edhe me darë mi marë në pytje qytetarët në për qytetë. A kështë ditë me bo qatë punë dhe qka i kështë pytë? Po, me mene që kështë ditë, me kështë kështë ditë, se më kom qenë gazetarë dhe me thonë, kom qenë edhe gazetarë në Rilindja dhe në RTK, edhe mas luftës, kur kom qenë drejtori marketingu të RTK, shpesh kom kontribu se që ashtu s'keshim staf, s'keshim njerëz, keshim për shumë një olimpiadë në kujtohet e kom pas një emision, është donato dhe esha për olimpiadë. Prezentu, si është aji emision për olimpiadë. Po, se redaktori e në sportit se dika anglishtën, të një duke me hjuna dhe me përreshtë. Po, mi, Masi, e kështë bo, haj, qëfar pytja e kështë bo Besnikot? Në këtë rasë. Një pytje bëja Besnikot. Si qytetar, apo si... Si moderator. Si moderator. Jo, si moderator, ti nasi producent. Une, se për me dojnë rrugë me pytë njerës, unë nuk jem rrugë, odo se... Odo se... Jo, për që sa mirë për i bëm pytë, nuk naqëm të busqeshti, që të doshme në arrej mërbur. Unë e misën të amin je. Për shumë dhe kësha pytë, si ju ka du karakteri edukativ i filmit Escort, për shumë? Escort? Se me qatë e kom po, kësi vjetë. Escort është filmi i shokut kolegu të temë Fatmir Sfahijut, cilën nuk kom rime, po kështë në refuzona për shdo komente, nuk e kom po halo, se kom qenë në aktivitetet tjera sa është mojtaj. Shqy që nuk di që me to. S'kem rime, po. Ja. Besnika, e kina i kolegë që nuk full me to? Kështë që jeni të acaruar? Po. Po kam. Kam një 2-3 bile. Kar? Jo që nuk foli, për nuk më pëlqen me foli, se me pone, ose më taku dikën e abdurën që e mirë, po kështu... Jo, nama, kuj si foli, Allah, të kalon qërdo, këtë jesh e këtën kratë... Me qef, bona kështu s'për, nëse e shoj foli, adin, po, kamerë, pëse njerë zinën, a s'kite, a ti thëmën e këto. Të mita? Po. Hajtë thuj të mitë? Lebo... Ti pëtëshë me konë s'foli, una? Lebo, mirë është, ej, bo... Kredi kemë në të tërë. Së më falë për jonë që tatë. Zë, ti për vete... Ka, ka, normal, ka njerë cilë të si komarak, qësh edhe ata si më kanë mu. Ma erët më tha, Besniko, ta me qefë ta si shartë, Beskorti, po... Po të menu që kjo producent, e ti moderatorë, ose... Ta një thajtë se po hi e që shto... E dha një hamër këtë... A i vjenë që me Beskorti? Po dhe? Këtë u këthy për emisionit, zeshtë me ija? Jo dhe... Bu një për ka pak, po... U da përdu... Mas nejna bu... Nese, Besnik, the parës që industrinë e filmit ka kështu anjen, a ka të na aktor që jënë zhvillu, kanë mëri, jënë bo shumë të famë shumë, kanë arritë shumë, po që nuk e meritojnë famën që e kanë. Shqiptara? Ja, nuk. Qëre, famën, fama jo detyrimisht bën aktorët mirët se të keshë, se famën e merë edhe të lujtë keshë. Po për që një potencial e ka Kosova, jënë aktorët partë, hynë qatë pjesën e kreacionë. Në mujë në munisë për Aleksandrë Mojësiu deri të... deri sot të cili do aktorës i njët, apo kuptojnë, të ki bekim femiju në jullë botënorë. Kosova është vatër e aktorëve të mirë. Kena qatë shumë? Vatër. Kush do që vjenë edhe i ka morë në audicion. Qatë sa unë jam dëshmitarë në koproduksione që këmë bo që një për 2012-ës, jënë fascinu me potencialin aktores që kanë. E unë a jam aktor i mirë? Je aktor gati mesatarë. Gati mesatarë? Për ndryshon në dyra me apranu, për ndikesh Besfordin, këmë pasë në klasë, edhe une halohë me nëjë që është një për aktorë më matë mirë të që. Edhe e këna që në zurke klasa.
Jashtë zakonshëm. A ta shumë kuqe. Jashtë zakonshëm, mos më sani vllaçu çoj. Sa kompromis. Mos më bëj më. A më çu të pazë. Kur ja ka nisë misioni e ju kena prit kur po çapeni. Erdhe momenti. Çi të prit, a? Beton. Po të bëj një pyetje. Ta shkrijesh në shpër. Aconi, aconi. Jo, jo. Prit të halasu kry. Ti dashka me pyet vetonin diçka se po. Po kam qef pak qëtojnë ka Shqipnia me të vënu në siklet. Cila është politikanja ma seksi, si pas të je? Po. Se niva që... Qa e gjeni tek njëre... simpatia, po s'po kalza në vestik, s'po qelet. Duna mu këti në pej, sonë. Në s'ka për kërë e Prishtin. Përbes, tash, ato janë... Gjona... Po, janë diso, nuk është një. Me të thonë drejt... Për atë periudhën sa kam qenë aktiv, janë disa që janë prej me elegante, po ajo, ato kroas aso e kanë edhe dijen, edhe ato që a prezentuin, edhe kështu për seksi spedi, a vëdhen, mas aludet ashtë ndikon se nuk e dija ja qëllaj, ka pas disa për i tine. E me kom prej politikanve nuk shë pas qif mu taku ose s'kishe pas që me pas nëj ma abet kështu me to se t'pengon edhe kër eshe në ekrana dhe në thu te i ke përse sëm për dhe i qëta Qërën, në është prej natyres ta mune kom arrit me pas edhe s'po thëm armitësi po ju si jemi i kon pa dëshirushem sepse shpesh kemi ndru edhe ma abetet që jemi i kon kunder njeni tjetrit po une qëtë aftësie e kom edhe qëtë mundësie e kom e kom rrujt mundësin që me u taku me se cilin me pas pun me se cilin muj me pas kompromis me se cilin, një gjohë që s'kom, edhe nështë ta nuk jam ku vend tash, ka qenë, nështë ta po thëmë për herë të parë këtu, ka qenë që s'kom leju me unë nështru, edhe s'kom leju që me full dikush tjetër për mu, edhe ka pas tendencë më anol fjallën, drejten e fjallës, drejten e kërkesav, edhe me ata njerës, dhe më thonë, nuk lejoj, nuk kam pranu, edhe kjo ka ndodhë që më ka kushtu në fakt. Kur pëthus nuk i lejoj, nuk kam pranu, a kam pas tendencë njerëzit me të luz me kushtjen ata? Po, ka pas, tash, aktualisht pushtetit, unë jam kohën këzë e zëshëm, edhe kërkesat e mija jam kohën këzë për herë parë dhe gjume, edhe kam thonë që që shkomun si me kërku një gjotë t'ilë, kur këta janë kogjaturët, nuk dëgjuhen shumë. Edhe këto jënë konë, për shumë këmë kërku shumë, këmë kërku që aj komunitet jemi me jetu mirë, më shpërbly, me pas vene pune, me padrejtësit që i ka ndodhë, me i pranu shteti si qasit diskriminuese që ka bo shtetin dhe i tyne. Edhe kretë këto pushtetarve nuk ju ka konvenu. Edhe kështu erë pas erë kanë kërku që unë ka pak me heshtë, mos me full, mos me bo. U kanë 2019, kur kemi arën në kuvend, kemi fitu zgjedhjet, edhe kërkesa jam ja kanë legjitime që Egjiptian për herë të parë në histori politikës të Kosovës me drejtu ministri, me u dëshmu si të sukses, nuk kemi krejt ata që neve mendojnë për neve, kemi edhe njerë sukses, shumë. E kjo u kanë pak jo mire pranume, sepse për ne, tu na parazgjyku se kush jem na, kanë thonë që këta me fjallë tash s'po i përdorim këtë, nuk jam në këtë gjendje. Edhe në normalisht kam ngullë kom, edhe kjo më ka kushtu, kam thonë të jem shelë e mbyllë gojen, nëse do me vazhdu me konë partner, për ndryshe i dojmë rrugë. Kushtë ka thonë ashtu? Edhe unë i kam pranu me i do rrugët, edhe s'kam pranu me konë... Kushtë ka thonë ashtu? Pushteti i parë i 2019, kur ka në ardhë, dhe dhjetë... Emra, se si mojna në mena, o, na frite për qëllë, sa njeri ka i politika... Sepse mendoj që kjo është një gjoha që na du të merujt, nëse dhe këta nuk e kemë Kosovë, atër për një me për neve është shumë problem me vazhdu e me të qëndru. Edhe unë vazhdoj me konë qështë. Nuk om pranohu... Problem në këtë ras problem metët nëse nuk ja thu emrin. Po dijen, pushteti, do më thonë 2019 që në kur kanë ardhë, është pushtet edhe aktuar. O, nuk jam bre me memori kur qysh, kalzoma në jamër dhe. Kalzë dosti, ma të një, më stani. A i dhe të ja? O, brëtëse. Jo, është pushteti aktual, do më thonë pushteti aktual. Mirë, vetën, the që ke qenë tre mandate ke qenë, apo? Po, në tri mandate. A ke bo pare? Po, pare, janë do të ardhën atë kuvendit që janë të mirë. Jo, veqërogën, se ka një rogë e marim se cili. A ke mujtë me bërë pare pak ma shumë, sigur këta tjerë? Jo, sa nga shta njerës me nojnë. Jo, sa këta tjerë ta? Jo, sa njerës me nojnë, po... A përdimët pak që s'ka mujtë?
Zdiu në për politikë. Zdiu në, s'mar vesh, a? A i që shumë politikë, njës që i hynë politikë, unë e kom pas një përveja që për mu politika s'ka qenë mundësia, po mëne s'ka qenë dera që e kom kërku për më bëpare për kundra, zim ka kushtur shumë financiarisht. Po është një përshtypja për gjithë me popullë që kushe politikën për pare, zatë unë e kërisha në zgjedhje, mu këta që pëtët kështë që pështet, ma bëjsh në atere, e pse ti pëdëm mu po deputet, as ki ti bëllë pare. Në me thonë, edhe ata që thëshin, na duhet me ardhë këtu tash me ndru, thëshin, lena neve, se na tash duhet me bëllë pare, që ajo është përgjegje, dhe fa. Fatë besartë, une pare e akumë njësë me bëllë masi këmë dalë për politike. Edhe kjo me tonë drejtë po dëshmuët, dhe veç që kam qatë pengun që e kam që mendoj që duhet mi dhonë kontribut që aty në njerëzve, ka dorë zute, kam bashurë të në është doktoresh, është gjinekologë, edhe prej kuës që ajo për ushtronë profesionin e saj, dhe më thonë, vërtet e kemi një stabilitet edhe familjore dhe financiore, dhe nuk po kemi nevuj ma tepër, sëpse normal që njerës të kanë synime shumë dhoja, po synime të una janë që na me mujt me pas të amon, me mujt me eduku fëmit, me mujt me majt familjen, me në që janë mjeftushim, edhe sot do që i bjezoti, na nuk i nalim, po menoj që nuk menoj që gjithë mundën me ba pare, unë nuk e di që shkanë bo njerës, unë e kam, fatë mirësisht, një të kalume, unë kam lindë milioner. Kam lindë për një familje që kam trashegu një pasuni, jam i fshatit Qëshk, Komuna 5, e kemi një pasuni trashegume për gjyshi tamë dhe nuk e kom pasat problem të eksistencës të pasunis. Nuk e ke pas problemin e rëndit që mja nisë me bëpare? Jo, me kom pas, e kom pas një trashegume. Ti ke lindë me pare, se rëndit kësh nisë me një kosmetik. Kem pas prunë, po mandej nuk, me shqit nuk kemi mujtë, me shqit kështë që kena rritë. Ku i ki pare? Se dhe je ullë në randë milionera, vla, kalëzë drejtë, qëllu, qëllu, qëllu. Êshtë momenti besnikëm e nga të reguj ku i kalonë parët. Ka kone, uhu, duna me i politikë, duna me dole. Po thu gatë është puna. Pse besnikëm, po thu pa i në politikë, sunë në parët? Jo, mërësë është, në politika vështë hanë parë, po besaj, nëse do me bo politikë shneqme, ajo vështë hanë parë, që të ta e rondi ka kushtu financiarisht, që duhet kohë financiarisht, s E ki ftyrën e parelisë, e ki qërën e... Falemnerës, po... Jo, më njerë kafsh, që ato 50 euro në zarfë, qëka ke puna që... I qërën zarfën ke 50 euro, o e ki bërë te, o valeria... O, i kom lomë për loj, i kom lomë për loj atë... A, një shkun ato, zarfë temi ka. U lojt loj ato, shetë. Besnek, ke pas shumë bashkëpunime, edhe si producent, edhe si aktor, a ka dikush që nuk ishe bashkëpunimo... me të heqë, edhe në që ta kanë zi kështu jetën. Ja, unë në qështash ma erët, si producent, e ka mundësin me zgjedhë ekipin, kështu që unë përbesej që i zgjedhë ata që du, nërsa si aktor ka ku edhe që si jam të lujtë, ka Bejo Samiri, nuk jam angazhu përshka këse kënena lujtë për kushtim madhë, dhe aty ku përnoj si producent nuk lujtë kur. A jo? Ja. Dhe e këtë ndame? S'ka lezet. Jo si besforti, vetë e bërë një misionin, vetë është protagonista, për shemë besforti, pash. Shkujta mi thonë një që i të ti, pos... Të i këtë qësë prej emisionit e zdi qka. A të dhim ta? A? Unë s'ta sen. Unë s'folla, unë se dhashë e të ti, unë se dhashë e të ti. E të vete. Besik, kush është aktoria ma seksi shqiptare? Jini da vokshi? Qa më rritë të ti në thoni? Kjo fat letë, që shumë nalë më njerë. Dhe me kse? A e bre në marë. Qa njerë që si tutet grusë, asit dhe me... Në gërkë. Qa jam emra. A ma shumë i kam post koordinu me këtë burë. E i nga të nodën bashkën anajtë. Ja ka gjithë filmin. E, po një reklamë pak filmin që e kom kene mua pejdojtës 5. Po që po du me dojnë më repret? Po ti dole e letë, ashti... Hajt, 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 del, del, besfar. Se unë e deshta me... Që që e kinis duke ki mirë. Unë e deshta me t'pyt njerë aktorën, tani aktorin, e tani me t'pyt... E aktorin... A me pjesë nëj njoni prej këtyne, në filmin e ri që e ke bo, dhe kur do t'transmetohet, kur do t'ashojmë atë film, pa këta aktorët seksi. Njoni më film që u kryu, a i këmëdojnë kine mo që tash, Gjeri Koric t'iret me pestin gjdo kine mo, në Balkan. Njoni, pëse sa filma i ke bo? Këtë tjetën që përgjeroj që kam e marrë një rol Valiria, a është tjetër. Më është një film tjetër, s'muj me dhonë, është një film që buhet për një kamp nazist, është për luftën e dytë botënore,
kemi ndërtu një kamp diku në Kosovë, edhe Luni aktor shumë i madh, njihet në këtë dynjë, por më shumë zgjuzemet. Kush është çaj i madhi? I madhë Koxha. Koxha i madhë dhe i bardh. A? Dash bëll, i madhë dhe i bardh. I bardh? Është kam nazist. Apo këpëtan, në gjuftë me dy duke me konë. Unë e se thash. E thë teja? Jo, jo, po thëmë niveli tjetër është ajo tjetër. Është i bardh, është bjanë. Ma shumë leshkoq. Ma shumë o leshkoq. Edhe a ke po është një farë tipi. Ati që më dodhe një natë. A më krya penale, më përshkojnë. Besnik, pse... Apo rrenë në Tiranë ma shumë, ma në Prishtinë? Ma shumë t'i në autostradë. A ma shumë pëtë bjerë në autostradë? Për zotin, po nuk jem të rajtë. A pëtë bjerë aty më nëllë me shqitë? Me shqitë, me ble pje për në Bostonë? Gjetë, gjetë. E me shqitë? Ja, ja, me shqitë halë jo. Me qenë një testë për Tiranë, në ti ki me qenë një testë madhe. Vesë pëse s'po ki ku? Ko, ko. Me pasë kësha qenë më rëndë, qëka do që shqitë dhe kësha shqitë. Jo, bashkë qëka do, po së më kishuar mërë me shqitë kërë. Po, e... Pse nuk t'u ka ndru, pse nuk t'u ka thy, theksi, për shambull me folë cikur ata. He, qa ke bo, asë i gjo, ishë më këtë kjeqë vlaj me folë cikur këta t'i rrë. Dikush i tutët gruz, dikush si tutët. Dikush i tutët gruz, dikush si tutët. Qa për më në të e dost? Kjo për bjenë s'pi tutë është gruz. Poli njëri me amra, s'ti ka që këtë. A, pe qireti, t'u t'inë t'i dora. Une nuk e qire, u thyja e paradjikim kërë... Une menoj që Digitalbi e ka bu bashkimin e parë këmëtarë të të na, kërë i ka lëshu platformët dhe kanizme bashkunu me misione, sidomos o Samirin. Se ti me pashku një jogë, me pashku një jogë, një të të varë. Të të varë, në nëse marrë vesh, te ki po Gjevdetrin du të me thonë qysh e të full. Shak e kem, po... Sot ma në Tiranë full qysh du është marrë vesh. Veq është tani e ki komplekse, nëse do me thonë o ba, o ma, a ma qa bërë, adin. Nuk është ma i të lashe. Edhe pse unë du me qëllim me forcu, halo ma shumë Kosovarë, nëse du që fmit mi pas të dyjat. Besnek, a bën mu që me të puthë ngoj një aeroplan? Qërta? Nëse si ju pengan? Jo, një vësma pengan. Ska ka një një që ka dojë me... Besaj që si ju pengan. Lem, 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 lem. Hej! A ti më faqe, më faqe. Zdi që shë besove, besnek. Qërë, për qëfar arti, sa qëfar... Qëfar producen të akena, qërë... Moskoj, për... Besnek, am lem të puthi. O, kryje. Repriz. Për ata që se kam po. Valide, fjalla për ty? O, ta është kështë jetë më thonë arë në gjëndë të putë. I në ty zgodzoj, se vjen zhutim. Erol, ty a bërë më arë më të putë? Ja, s'ka nevoj. Nësë haqet. Vetan? Qysh dush? Hajtë, besnik, mrina se e kima nga, mrina. Tukma se e kima nga, qate. Kjo ishte një pjesë e humorit, një batut, ashtu. Unë ju ndodhë, Valiria nuk është të mnimu, a jeni të e vrejtë që Valiria nuk është të mnimu, më u dheqë e misionin. Unë e punëtorë kraus jam, o vla. Për këndrazë. Nuk e di qa përdo me të mnimu, t'i ma shumë. Më që me marë në gjitë dorën, me marë në pytje më së fërë. Po dhe së në më rrinë njëre. Me marë në pytje më së fërë. Nuk e marë në pytje, po i dveti. Qëta është këmi dvetën e diqka. Pytje avlem për të tretë. Hajde. A ju ka bërsh ndë një kolegë ose kolege? Nëse po, kush? Ta shkështu me përmen, kush qka të ka bëzh, moralisht ajo është që është shumë relative, se nëse ti konsideran që dikush të ka bëzh, nështë jaj se konsideran që e ka të bëzh në dajtë e për shumë, të dhe kunde. A është mirë është ta mjavu me dije në njerëzve që e kanë një bëzh moral në dajtë e? Jo, se menej që ata që dojnë, me thonë që e din që e ka mësë, përthëm që do të me la, se dikush nështë e ka një bëzh, pa e bëzh, dhe më thonë Po që i thojmë na me ta dit. Me ta dit, që e është? Po, kjo farë punë e tashu në meni që ata që e njerëzë dhe që e kanë perceptu si të tilë, ata e din edhe pa e përmendin, a nuk e përmendin, apo shpejt ndo një mënyrë tjetër, është ma pak me rëndësi. Ata që e paftyrë, ata e paftyrë, që të dush bërë? A, që ka janë ata? Ski, ski, kërshon. Betanat, ka bërës ti dikësh? Po, mendoj që moralisht të pak të më përpun që i kemë bo njerës gjdo është me ka mirë njës, ndodhë, nuk janë mirë njës, shpesh kemi raste kur kemë bo punë të mira,
Borç kamon, borç kam thash është. Kështu financiara? I borç moral. Tash ai ki borç të sa që na rullin se roni kom të borç, e? Ja, skem të fol për parave çan po gutesh ti. Ku shkove ti? Ku ke? Për parë. Kësh më është kësh më kshyr për çat ty të më ai më të fol për para për çka? Se për çtu nuk ju shesh amin se mbi ke mbi ke dille kësh ti. Mbi ke drita. Dola. Kallëzë, sa ki borç që sa që na njerën këto të shtinan gjëna. Njërë e ta kompinit milionar, që atë borshë e këtë? O, harova, po, këj paska. Erald, nësi ki një 200 euro më një gjithë përse... E ki shtepjerën kufi të shkarkua? Jo, jo, i kam 900 e zdi sa mi për 200 euro i bëjnë 1 milion. A po, a? Për që ta thash? Ja, ja, pa të rumbullak su se lojnë. Pa po, dhe shkare. Sa po, besfarë. Janë dërprejme fjallën me tonë. Skoder, skoder. Kështu borç kom, borç moral, kom me dhonë kontribut halo qatë sa kam mundësi. E borç e private, po i kam të shukë, vëllaj. Jo shumë dhoja, vë, një qështu ishtu i ditë në tjetërën edhe... Ani të se për këshire rollën, dhe me një mamam, gjithë madorën, asë ka. Jo, po tash më nëzire të lashës se... Ata kanë me po emisionin e kanë me li borçin, adën se. Se kanë pasaru, kome nuk që kanë... Sa e kje rollën, se e këshë në demek, nësë mi lepë qëtë në studion. Me rollën veç raporte kolegiale, mitësijë, si, borë që të zarë. Edhe ju kam borë, në një që këmë halë. A kja arru t'i kujna në me akësi borë? Kam mundësi. Kam mundësi dhe mundë? Kam 100%, atë zarë më ka ndonë. A të vjen kesh tash me thonaj, besnik bërëm i ki pasë. Po jo, se si di, e din që se këmë bërë me qëllim. Po dhe po atë qysh një është, ti di qysh? Një është, që atë, hajtë një, hajtë thëmë se ti jafë. Më ka ndonë, për shumë me nejtë me Valterin ose me Armendin, se janë shukë cilë të rrimë ma shumë, dhe thotë, qështë ja ki qitë loftin, a dinë se, ma ki marrë një 200, një 500 në erë, atë. Unë këmë harru krejtë. Të ndetit. Ti ke marrë Armend Smajnit? Po dhe ndonë një kam marrë. Apo një Armend? Ti ke marrë Armend Smajnit bërgja? Djetë në erë, vyna, për qëka jena? Ti s'mi pa të jepë një erë. Po Valterin vazhdo. A qëka nuk din familjar për juve? Qëka nuk din? Po, ka nëjë diçka që së... Paj, karam diçka ke që kërra bo së dinë, së senet e mira bëse që i din krejt, ato të kësia dhe më shefim ka patë. Kejt i më shefni? Pa jo, që ato që amore është më shefë. Ose da një që ka kalu, diçka që ka keni thonë për shambull familjes. Ma ndi me kuja keni thonë, po nuk ka qenë dështë ta momenti për shtatë që më... Ja, e se di. S'keni më shef në i sen kështë? Po qështë nuk kena më shef më rëndë, po nuk e di. Nuk e më bërë me. Dhe pëtën që po qështë nuk kena më shef, pëtën që... Po falë o burë që... A, ka të zote? A më nga me shku me reklama se... Nështë në i situatë që... Kur të vijunë në emision tonin, kur të vijunë në emision tonin, në mërë më pytje ti mu. Këto është emisioni jam, se të vadorën, e kur të vijunë të te, më falë valire të lutë në vazhdo. Ja, më falë një. A, që shtë rapor, vazhdoj. A keni vjetë në herë? Në i sanë kështë... Ose kërë keni qenë shumë tri, ose të vegjëllë, ose... Për pesë. Po, më në kuj në ahonë vogël, në shumë në vjetë, në market, në market, në shumë, në. Po, që... Dë që shodin, po... Kërë pi bënjë qëto pytje, apo gjveshën e për këtë në sanë avion komplet, asë i keni bo, a i në në mirë, e mirë shumë. Po, që atë që i keni bo dhe jo, ndaj këna bo. Për që i këna bo, pjo vetëm edhe juve. Një një market merë në sanë, si fmi, që shio. Ashtë të kojë shia në i në. Në i kolomat. Shkohë fillore, u kry bramë jam aturës, po këthejme me gjës, edhe te ullë pjana aty, po konë i frigoriferi akullore, se këshin thyje i shkohë në qelë për natën, edhe në tu kalu e pa. Dhe mërëm ka një akullore, se ke qërë, e ke shtyti kërë para një. Si që ka një mërë ta? Pasa një, se se ato 5 akullore së një hasë. Se mas ke një mërë. Shkrien. Kogagone hopëne. Jo, jo, e shetime, e ke shtyti kërë para juve. E ke shtyti kërë, shë e mërëm me maturës, në që shë okollë me vëhonë okollë, kërë shdejnë një, dë, ta shko fillore mature, kur gëra mujtë bukë thuj. Në ato kërë, edhe une të tërgoj që shdo një ratë, edhe une pata i e pata plashkit një bank, edhe i vrova dy vetë, po veç për një këmë majtë burkë. Po? Po, veç për një ma falen. Parët? Parët që këmë... Në që në sa mi që pëtë mëna... Jo, jo në konë 2 milion e... 2 milion e sa në konë... Së po më kujto, 2 milion që atë jo. Ska rritë. Në palë valire kërkoj falë e vazhdojnë. Të presim vetunin, a konë dë një... Jo, nuk më e menë, sinqerisht nuk më e menë, se nështëta prej kohës, prej në të fështirë, kështu prej kohës më kanë
jemi rujt, edhe nanën e kom pas ma të shtirë. Po të kalëzaj kështë në krejtë kohën, u kone kujdesme në këtë pjesë. Normalisht gjendja gjithmonë u kone nevojshme. Na kena mujtë me kone milioner në prona, po kështu gjonat na kanë mungu njetë. Gjonat tjera, pare s'kem pas prona. Na kanë mungu, po nuk maj men që në familjen tem ka ndodhë diçka e tilë. Edhe përbes me pas diçka e thëmë, se bashkë atë në gjarje shumë shumë interesantë. Bashkë... Spedi në shkollë, në ashtë anaj laps, anaj top po. Futboli, kur kemi lujtë, ja u kemi marë me shku me lujtë, e kemi këty, kështu diçka shpullet. Besarti të regon një rast kur ka qenë i vogël, bashkëshorti e, aj, do më thonë, ka vidhë me një market, edhe ka ndonë aj pranari, dhe pse ke marë pjeshken? Edhe kjo që asit të më zishtë, më kom mënu që është për të kafë. Të më dhëmë, shumë i vogën. Se ke marë pjeshke, kom mënu që është për të kafë. Si e mirë. Për që të arsi e kemi që të pyte si janë interesant storjet, kur të rego njëri që ka vjetë kështu kur e kon i vogën. Apo vjetë a gjozit ti? Po, po, u kalzova. Se ja ka marë dorën. Ja ka marë dorën. Ta është mandarina apo vjetë. Me pjeshka e kalon, prej që e martu s'po këtën e vjetë. Ta është po lypë veç protokolla, pjeshka po jo. Ju ka i thu gojë, ta veç mandarina. Hajde Besfort. Ta është unë me thurë. Unë deshta me pyjtë Besniku nga ka nga i Barcolet që denë me nga këtë tregu. Nga i Barcolet mirë. O po bërë pa, o vënë ta është, e shojnë fëmijtë, ose është pak kështu. Po, vënë, sa dush ju një gati 12 ora. A mëj me thonë jo, nuk është fjallë banale, po mëj me... Mos ga ba fjallë banale. Fjallë e dosit, nanën më kujdesë. Se këmë shku dikone shvatë... Qysh? Nanën më kujdesë, dhe ta. Ma e besë ato që ma këshirë nanën, dhe një avdetë se s'jam kësajde. Po, e kam urgjantë atë pa tjetër, a edhe këri thotë, po besën e kjo. Të qërë, thotë, kër thotë, që shtu dhe me pi si dhe lajke e bërë... Jatë kë... Ajo... Më thotë, ja këmë dhonë besën... Ja këmë dhonë besën, dhe të dhe... I gratë, dhe si... Kur këthejt, ajo këmë harru dhe të qonë të ngloj e më, dhe të kur bënë që shtu dhe të lirë fruktallë. Kjo po që ke vore mirë, kjo... Alo, zdatë... Shta shumë bëllja, falem dirë që këni orë në që sene. Qëta, mire ki, nuk jom aj një përbërë që pe që mi jo morë, nuk jom të bu me radë me që të mirë. Lese, u kry. A thar a i sen? Po, po, kry. Mbyllë e përfë. A tha me përfundua? Edhe mos me thonë të të përfundu më krejtë që saj. Jo, mërë. A ma jo veta, thët okej. Po, po, na thënë, ga bunë për s'ka lirë. Qka thashtë që se ni kjo për mbërtet në vesh, knej nuk jem ka muj mu bërë ahat me këtë mikrofon. Knej kredia bankës, knej... A t'kallzohë, ma nina që m'ka bërë, a kënjë nuk. Qka me thonë s'po di, krejt i krytëm, po më do këtë... I tham të gjitha. Po më do këtë i tham të gjitha, ju mërëm kohën, falemderit që ishit me neve, ju falenderoj nga zemra, që shukon bre një batut diqka humores, e falenderoj, bëgjet pa tonim, diqka... A po të kujtojt? Ja. Që shjo, e kena diskutu, e kena debatu. Po mos mu blokosh dhe jo, që po... Tjetër është, tjetër. Po cilë është dhe që të manër men? Tjetër është, që të në kini një muë, në kini... Ja, ja, aja është të qatë. Mo, anina ma... Ani që kush bojt? Ani që kush bojt? Kje që zdin me sho? Ej, për më bojt! Besnik në dhe në një mësë, në kërëse. Fajnderit, këta e këmë thonë, zisa erë, prapë e thëmë, kur nuk këmë ja haru shqiptarë që e kanë, që jënë vedisu, mos mi thonë mësafirve, cili është mesajë juaj për fëndë? O, shumë falimderit që e kina arru me thonë të... Qa ki mesajë? Nuk bëta e pytje mesajë. Asë përshëndetje si këna bëllë. Përshëndetje, kjo emision nuk është për urime dhe përshëndetje. Asë për mesajë? Jo, jo, pej këtuit kina me shku, henes ka mena qi drejk Besniku, e ma vonë... Qështë drejk dhe vajt natës, tani ti kime nabli... Tani ti Ja, sa t'i kishë, sa t'i kushtë të në vla? Një arit tu, një arit tu. Sa t'i kishë... Vërat më desë. Sa t'i qëlloj qashtë? Një dy ari në veternik, dikon, unë jam i knaqëm për vetës, për di Valiria. Pa vazdis.
Ani shkruni o këtë listat? Mirë, ju falenderoj, ju falenderoj nga zemra që jeshit prezent në emisionin ton. Erald, faleminderit shumë. I dashur, faleminderit shumë. Shumë faleminderit juve. Kolegu im i nderuar dhe shumë i respektuar, faleminderit shumë që ishit mysafir. Faleminderit Valiro. Emisioni pak patën natën e mirë. Na shta pak e zgjatëm, Shikoj së dashur, unë këtu ju përshëndes, shihemi në emisionin e radhës, do të vi në mësafir tjerë në emisionin, pak pa thënë natën e mirë. Kamera të 7 minuta e ka nëllë, të më kjo vazhdojnë. Po kapë mëre, falenderoj ata që po të ndreqin frizurën, mësara. Falenderoj Aboja Hair Studio për duke në time, fantastike. Ebi, thank you zemër, falenderit edhe njëherë. Natën e mirë, falenderit shumë. Falenderit.